Kryetari i komunës së Mitrovicës Veriore, Goran Rakic, ai i Leposavicit, Zoran Todic, i Zubim Potokut, Stevan Vulovic, dhe kryetari i Zveçanit, Vucina Janković, gjatë një seance të jashtëzakonshme, paraqitën dorëheqjet e tyre në këto poste. Ata nënshkruan një deklaratë të përbashkët përmes së cilës i dhan fund çdo komunikimi me autoritetet e Prishtinës. Arsyeja pse unë personalisht të dhash dorëheqje është vendosja taksës 100% për produktet e Serbisë. Me këtë vendim, fëmijët tonë, familjet tona nuk do të kenë ushqim dhe kushte elementare për jetë. Gjithashtu, për shkak të intervenimit të njësisë speciale Rosu, arrestimit të bashkëqytetarëve tonë dhe tentim vrasjes së kryetarit të listës sonë Milan Radojicis. Me këto dorëheqje, siç u tha, organet administrative nuk funksionojnë më në veri të Kosovës. Autoritetet dhe shërbimet komunale nuk do të funksionojnë dhe kuvendet komunale nuk do të mbajnë më takime. Ky vendim është përfundimtar dhe do të mbetet në fuqi derisa Prishtina nuk i tërheq të gjitha masat diskriminuese. Po ashtu gjykata themelore në Mitrovicë konfirmoi se punon si serb të kësaj gjykate nga sot, po bojkotojnë punën. Pikrisht kundër taksës 100% të qeverisë së Kosovës ndaj mallrave të Serbisë, serbët mbajtën një protestë në Mitrovicën Veriore. Organizatorët njoftuan se ato do të vazhdojnë ditët e ardhshme derisa Kosova të tërheq taksën për mallrat serbe. Udhëheqësi i listës serbe Goran Rakic tha para protestuesve se me gjithë vendimet e Prishtinës zyrtare, bashkësia ndërkombëtare dhe më tutje po hesht. Kryeministri Ramush Haradinaj ndërkaq nuk komentoi dorëheqjen e kryetarëve të komunave me shumicë serbe në veri të vendit. Reagoi kryetari i kuvendit të Kosovës Kadri Veseli. Dorëheqja e katër kryetarëve të komunave serbe të Veriut është një vendim i ngutshëm dhe i dëmshëm për qytetarët e këtyre komunave. Republika e Kosovës është e angazhuar që të respektojë të drejtat dhe interesat e çdo shtetasi të saj. Prandaj, problemet duhet të zgjidhen në mënyrë të matur dhe vetëm nëpërmjet rrugëve politike dhe dialogut. Reagoi edhe kryetari i LDK-s Isa Mustafa. Dorëheqjet e kryetarëve të katër komunave dhe rezoluta për të ndërprerë komunikimin me Prishtinën, siç shprehen ata, janë sinjali i qartë se ka po shkon vendi. Qeveritarët tonë nuk janë për të bërë figura me duar, por për të kujdesur për funksionimin kushtetues të vendit, sa nuk është bërë vonë. Shteti nuk mbahet dhe nuk drejtohet me folklorizëm. Duhet të jemi të kujdesshëm për veprimet e vendimet tona dhe pasojat e tyre për tërësinë territoriale të vendit. Zyrtarë të listës serbe vazhdojnë të mbajnë pozitat e ministrave, ndonse që disa muaj injorojnë bledhjet qeveritare. Ndërsa javë më parë 10 deputetët e listës serbska kanë ofruar në nënshkrimet e tyre për të rrëzuar qeverinë e Kosovës, pjesës e cilës janë edhe vetë.